Ministria e Mbrojtjes ka bërë bilancin e situatës së zjarreve në vendin ton, duke thënë se ka vatra aktive dhe në veri të vendit. E të gjitha vatrat e zjarrit janë shuar në Gjirokastër pas punës së palodhur të efektiveve të forcave të armatosura dhe punojësve të bashkisë, shërbimi pijorësi dhe forcave zjarrfikse. Kujtojmë se një ditë më parë u shënua viktimë e parë në vend, në një fshat në Gjirokastër ku një 64 vjeçar u gjeti djegur pasi u përpoqët të shuante flakët në banesën e tij. Sot situata në dy qarqet Vlorë ku jemi tani dhe në Gjirokastër është shumë më e qetë. Në Gjirokastër dje jemi përballur me një situatë shumë të vështirë sepse ka patur disa vatra zjarrin. Fatkesisht kemi patur një humbje jete dhe një lëndim, ngushëllime për familjen. Rreth mesnatës, pas mesnatës, ka shpërthyer një zjarr i madh mbi bazën e Pashalimanit. Vepruan menjëherë dhe rreth orës 4 të mëngjesit është shmangur me keqja, është fikur zjarri, po punohet akoma me helikopter. Ndërsa puna nga forcat operacionale po vijon edhe në shuarën e zjarrit në gatishullin e Karabrunit, një pjesë e forcave ndodhet në fshatin Delisuf, ku është riaktivizuar një tjetër vatër zjarri. Gjithashtu po punohet për shuarjen e flakëve dhe nga ajri, zjarri në fshatin Cukal, njësia administrative Shllak Bashkia Vaudez, është izoluar në pjesën më të madhe të tij. Kanë mbetur vetëm disa vatra zjarri të vogla, të cilat po kontrollohen nga forcat në terren. E ndërsa zjarri në Fusharës vazhdon me intensitet të ulët, i cili është izoluar një pjesë e madhe vatrës dhe po punohet për shuarjen përfundimtare. Zjarri ka përparuar në një pjesë shkëmbore pak e pyllzuar në fshatin Lukan, njësia administrative Selish në bashkinë Dibër. Vatra mbetet aktive, por pa probleme për përhapje të mëtejshme. Edhe aty janë angazhuar forcat të pushtetit vendor, të cilat po mbajnë situatën nën kontroll. Në fshatin Zugas në Skrapar zjarri mbetet aktiv, por pa rrezik për banesat, situata po ndiqet në vijim. E ndërsa në qytetin e Elbasanit në vendin e quajtur Gropat e Borës, midis fshatrave Cerujnë dhe Gurtëzi, njësia administrative Labinot Mal ka rënë zjarr në një sipërfaqe pylli me bimësi të ulët. Situata edhe këtu është në monitorim.